Disa qytetarë kishin dalur sot për të marrë pjesë në piknikun e bicikletave në parkun Gazibab, në kuadër të këtij aktiviteti që praktikohet me biciklizëm malor dhe aktivitete tjera fizike. Sipas tyre, ky aktivitet është i mirëseardhur, por duhet të ketë më shumë për kujdesje për parqet dhe plotësimi kushteve për të kaluar kohën brenda hapësirave të tyre. Duhet të ngjallet vendi pak në atë aspekt që të ketë më shumë ulëse për të pushuar. Ju mund të shihni se ka më shumë vende për të ushtruar, por edhe të pastrohet më shumë. Shtigjet për të ecur janë edhe një problem tjetër për vizituesit e këtij parku. Do duhej të ndryshonte diçka. Unë si qytetar mendoj se shtigjet për të ecur duhet të riparohen dhe të rregullohen. Por Koce Trajanovski, kryetari i qytetit të Shkupit, që është pjesë e aktiviteteve të javës evropiane të mobilitetit, për këtë vit thotë se po punohet në plotësimin e kushteve. Po punojmë për promovimin e tij. E shihni që ky park në dallim me para 5 viteve, kur këtu vinin njerëz me vetura, vinin njerëz në piknik, vinin por ndeznin zjarr. Tani më ajo është e kaluar. Kemi roje që punojnë në dy ndryme, që kujdesen edhe për higjienën. Në këtë aktivitet u prezantua edhe karta tematike e parkut të Gazibabës, biznese lokale të specializuara për prodhimin dhe distribuimin e ushqimeve të shëndetshme si dhe shitore për shitje të bicikletave. Pikniku filloi me vizitën e hapësirave të parkut përmes shtigjeve për bicikleta, ndërsa më pas u organizua një aktivitet me program të pasur zbavetës. Java Evropiane e Mobilitetit është fushat për krijimin e shprehive dhe alternativave për transport të qëndrueshëm të njerëzve që jetojnë në qytete. Në fushat marrin pjesë 1966 qytete në Evropë, ndërmjet të cilave është edhe Shkupi.